24 shtatori e ka betonizuar qëndrimin e Kosovës dhe nuk ka më askush argument tjetër për ta kundërshtuar atë që e kemi thënë edhe ne nëpër media ndër paraqitjet dhe diskutime me ju, që esenciale është çështja e respektimit të sovranitetit, integritetit dhe të kufirit Kosovës, që janë të ndërlidhura me aspektin e sigurisë dhe më pasaj, në kushte normale, paralelisht ne mund flasim për asociacionin e vitit 2013, por unë përsëri po atë nuk kam ndroi që Serbia është e gatshme të pranoj një asociacion komunal me shumicë serbe sipas 2013-s. A dini pse? Aksioni 24 shtatorit tregoi ambicet e vërteta të Serbisë. Donbasi ose tendenca për të krijuar një Donbas të ri në veri me sulmin terrorist për mua është argumenti kryesor dhe më i fuqishëm që Serbia nuk e dëshiron asociacionin 2013-s, por Serbia dëshiron një asociacion që kontrollon territor. E për të kontrolluar territor një gjë e tillë është e pamundur sepse asni, as SBO, por as Bashkimi Evropian nuk është interesuar të kemi një dot diktëri ose një republika srpska të re në Ballkanin Perëndimor. Çfarë pritet të ndodhë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s në diskutimet për Kosovën? Asgjë, këto janë diskutime shterpe. Ka pas zëra, sidomos nga amerikanët dhe britanikët, më herë që është kërkuar që ta anulohet ky farë lloj plani ose diskutimi çdo 3 muaj për çështjet e të Kosovës në OKB, aty do të jetë një show i palës sërbe dhe mbrojtje dhe argumentimi i palës kosovare, për mendimin tim nuk ka pesh të madhe, sepse gjithë pesha e kësaj faze ka lënë tek këta 5 ndërmjetësit që kryesohet nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Bruxelles.